Jemi rikthyer në studio, është momenti i intervistës për të folur për disa nga zhvillimet politike ditës. Jam studio me Ina Zhupën, zëdhënëse e Partisë Demokratike. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Kënaqësi, Ina, nëse do të kishim parashikuar se si do të rrithet, themi, zhvillimet politike të verës, duke nisur se ishte kampionati botëror i futbollit dhe menduam më qet. Por e vërteta është që siç ndoqëm dhe tani nga edicioni informativ i lajmeve, është shumë zhvillime. Politika është në këmbë, ç'është e vërteta. Po shkojmë punët keq apo çfarë? Në fakt, opozita e prisej që korriku do t'ishte më nxehtë se sa moti dhe se sa kampionati në fushën e politikës dhe të parlamentit, sepse pritej vendimi negativ i Bashkimit Evropian për moshapjen e negociatave për Shqipërinë. Ky ishte edhe momenti i parë ku vure se Shqipëria nuk kishte një shansë për të pasur një mbikëqyrje ekstra nga institucionet e Bashkimit Evropian, por ngeli vetëm në dorë të një grupi njerëzish që kishin kapur tashmë i kanë kapur gjitha pushtetet, kanë kapur edhe drejtësinë, siç e pam sot prokurorën e përgjithshme që bënte zonjën nuk di asgjë, sepse në fakt ajo nuk di asgjë, sepse është vendosur aty dhe bën thjesht zbaton urdhra që jep Rama, Manja, Xhafaj me radhë grupi që e ka vënë aty. Dhe patjetër që Stina do të ishte shumë e flakt, kemi një kauzën e teatrit, që në fakt nuk është kauzë thjesht për teatrin, por është kauza e tjetërsimit të plonës publike për interesat të një biznesmeni siç është fusha SHPK dhe oligarkëve të tjerë. Do t'i marrë të gjitha me radhë sepse artistët janë drejtuar dhe Bashkimit Evropian. Por kur thoni Ina që pritej një vendim, nga Bashkimi Evropian i cili nuk do t'i hapë negociatat me Shqipërinë, nuk do thotë që lobuat kundër si opozitë, sikurse jeni akuzuar, ëh? Jo, ne në fakt vajtem në institucionet e Bashkimit Evropian dhe të gjitha shtetet anëtare, duke thënë të vërtetat mbi Shqipërinë dhe duke kërkuar që t'i hapeshin negociata, sepse ne kishim shumë nevojë që negociata të hapeshin për shqiptarët dhe jo për qeverinë, si një arsye më shumë për të pasur një kontrol mbi institucionet shqiptare. Po, pra ato që ju i konsideroni të vërteta janë të vërteta, nuk po them të gri, po të zeza. Si ka mundësi që Bashkimi Evropian të japë negociatat? Ja, për t'i dhënë Shqipërisë një mbikëqyrje më tepër, sepse dhe Bashkimi Evropian nuk do të interesonte që një Shqipëri e tillë e kapur nga krimi, nga droga, të ishte pa një mbikëqyrje. Keni parasysh që negociatat janë një proces i gjatë, dhe do të fillojë kapitull më kapitull, dhe do të merreshin dhe do të vijeshin në jetë disa rekomandime, disa parafrime legjislacioni, disa standarde evropiane që do t'i shërbenin Shqipërisë. Në këtë moment që ne flasim, ne kemi mbyllur dyert. Thuhet që në qershor të vitit tjetër do të rimeremi në konsiderat, që do të thotë do shikojmë, do kalojmë apo s'do kalojmë ato kushte që na janë vendosur. Tashmë janë 13 kushte, nuk janë më 5 kushte. Janë shtuar edhe shumë elemente tjera, sidomos me reformën zgjedhore, me reformën në drejtësi, pra elemente që i ka vënë Bashkimi Evropian në trye, siç është formimi i SPAK-ut e tjerë tjerë specifikisht që më përpara nuk ishin. Mos harrojmë që Bashkimi Evropian vetë do të përfshihet në një periudhë zgjedhjesh për Parlamentin Evropian vitin tjetër në maj dhe qershori do të jetë shumë e vështirë që të jetë prioritet dhe Shqipëria për shkak të arenës. Për ta mbyllur me këtë çështje, mund të thuash një impresion personal kur dëgjoni kryeministrin atë ditë që thoshte na janë hapur negociatat dhe na është lënë një datë vitin e ardhshëm. Çfarë mendoje? Mua më shkoi mendja direkt tek studentët e mi, të cilët unë kur qëlloj që disa student ngelin në provime, dhe imaginoja se si një student ngeles të kthehej në shtëpi dhe të ishte i lumtur dhe të thoshte familjes vetë që unë kam ngelur, po kam një shansë në shtator për ta marrë lëndën ku mund ngeli përsëri ose mund të kaloj. Ishte diçka e pashpjegueshme se si një kryeminist i cili na kishte mbajtur me propagandë për gati 4 muajt e fundit, çdo ditë që do të hapen në qershor dhe kur nuk e hapën tha lajmi mirë. Po çfarë lajmi do të ishte po të hapeshin? Jam kurioze, do të ishte lajmi keq. Dashej thoshte që as për vjesh nuk na lan, por na ngelën fare. Po na ngelën për vitin tjetër, janë ato përsëritësit. Në fakt jam çuditur edhe ka një propagandë aq të fuqishme sa ka filluar, më duket i kanë mbushur mendjen e vetes që është lajmi mirë dhe jo lajmi keq. Megjithatë qytetarët e shikojnë dhe e kuptojnë
sepse e kanë dëgjuar, shikojnë dhe gjendjen, e jetojnë këtë gjendje dhe e kuptojnë kur të ngel dikush dhe kur kalon një test, sado që të mundohet ta fshehë me propagandën e vet. Unë dëgjova sot tek Xhaxhiu dhe ishte një nga ato intervistat ne nga zëri quajmë të mira. Ishte një intervistë e mirë. Faleminderit. Sidomos elaborimi që i bë çështjes së teatrit kombëtar. Tani artistët janë drejtuar Bashkimit Evropian. Po, po themi Bashkimit Evropian, letrën, po Mogherinit, po. Hanit dhe gjithë përfaqësuesve të lartë Bashkimit Evropian. Ka humbur shpresa në thelb apo duhet një partner më shumë? Ka humbur shpresa tek opozita, tek qytetarët shqiptar? Nuk kemi bërë sa duhet për të dalë artistëve në krah për këtë kaos? Unë mendoj që nuk ka humbur shpresa, sepse jemi të gjithë bashkë në këtë betejë, por sa më shumë instrumenta të kërkosh, sa më shumë dyer ti trokasësh për të mbajtur, për marrë mbështetjen e për të mbajtur, më fal, anën tënde, është shumë mirë. Aq më tepër që ne jemi kemi nënshuar një marrëveshje e stabilizim asociimit, e cila parashikon që në të tilla raste minimalisht të ketë gardë, të jetë e hapur, të marrin pjesë studentë ndërkombëtare, të flitet përpara. Në Shqipëri kemi një rast tash unik se si mund të bëj parlamenti një ligj për një individ për një tokë caktuar brenda një bashkie të caktuar, sepse parlamenti bën ligje për gjithë republikën, bën ligje të cilat janë kanë brenda konkurrencë, kanë brenda demokracinë etj. Unë besoj edhe këtë e kam personale këtë, duke i parë se si sillen Rama dhe Veliaj, mendoj që nuk i pëlqejnë atë trashëgiminë fashiste, sepse vetë kanë marrë shumë nga thënjet se si qeveriset të Mussolinit. Mussolini ka pas të famshme se si mbahet një popull në diktaturë, thoshte janë tre element. Edhe elementi i parë thoshte është fame, uria, elementi i dytë është forca e shtetit, dhe pastaj do të të them diçka, dhe elementi i tretë është festa, fame, forca, festa, thënë. Dhe këta e kanë bërë, elementin e parë është populli po varfërohet çdo ditë, i hoqën nga ndihma sociale, i lanë pa bukë në mënyrë të tillë që mos kishin fuqin që të merreshin me çështjet, po të mendonin për çdo ditë për bukën e gojës, sepse je në atë piramidën e Maslovit, je të plotësosh një nevojat e tua dhe pastaj të mendosh për teatrin edhe për kulturën. Forca, sepse policia shtetit filloi i fuste në burg, nuk paguan drita, nuk paguan ujë, ndërton një çati kasollën e baktive për çdo gjë i fuste në burg. Sot shikojmë policinë bashkiake që ka marr ato frerët e dhunës nëpër Tiranë, ku heq dikë që shet kokoshka, dikë që shet mistra me mënyrën më arrogante të mundshme, dhe ja kanë marrë edhe këtë të dhunshme dhe arrogante është gjithmonë të keqes. Edhe të frikshme ndonjëherë se si arrin deri në atë që. Elementi i tretë që i duhet një diktaturë fashiste është festa. Dhe kemi parë koncertet më të bukura në sheshin Skënderbej me para tona në një mënyrë apo në një tjetër, për të mbushur mendje njerëzve që vetëm ti e ke, sepse këtu po gëzojnë, këtu ne jemi të lumtur dhe po jetohet shumë mirë. Ky është mekanizmi që po përdorin Rama Veliaj, po është një mekanizëm i cili do t'i zhysë shumë shpejt në atë fundin që kishin diktaturat fashiste. Pra ju thoni më shumë se sa me pragmatizmin dhe me atë idenë për të përfituar sa më shumë, sepse ajo tokë vlen aty. Partia Demokratike ka për llogaritur rreth 200 milionë euro, pra ju thoni më shumë se sa fitimi drejt për drejt është edhe një lloj tipologjie dhe ka lidhje edhe me të shkuarën, thoni ju. Për mënyrën se si mendojnë. Këtu miksohen disa gjëra, sepse kjo është mënyrë qeverisje. Ato para që ata do t'i marrin, përveç se do të pasurohen për veten e tyre, do të kenë biznese. Do t'i marrin apo do tentojnë t'i marrin? Ata mendojnë që do t'i marrin. Pra plani e tyre është që ne do t'i marrim, këto para do t'i përdorim për blerje vota, që kemi dëgjuar përgjimet që si thoshin Habilajn se sa para i duheshin për të blerë vota të Sajmir Tahirit e tjetër e tjetër. E pam Toyota Yarisin që sillte para jo të lishme, se nuk besoj se para të lishme vinë me Toyota Yaris. Dhe gjitha është krijuar një mekanizëm që këta të pasurohen, të marrin tokat publike, të mirat publike, dhe nga ana tjetër me këto para të mos pyesin më për vullnetin e qytetarëve, atë ta blejnë ata fukarejt e shkreti, blejnë me 50.000 lek, me 50 euro, varet se si do ta vendosin ata çarçmimi kanë njerëzit, dhe të rrinë të garantojnë atë pushtetin e tyre të paprekshëm.
Por kjo gjë do të marrë fund shumë shpejt. Në kuptim do të marrë fund shumë shpejt. Në kuptimin që qytetarët... Ju cituat Mussolinin, për në fakt është teoria dhe më e vjetër se Mussolinit, kjo që nga Roma e lashtë, buk dhe cirkë, në momentin që qytetarët nuk ishin shtahanin, organizoheshin ndeshje gladiatorësh, shpërndaheshin disa pothere buk, gjithë knaqeshin dhe shkonin me barkun në për... E kujtova sepse teatri thonë që është fashistë dhe e rikujtova që fashizmi dhe ja kanë marë ideologjinë dhe zbatojnë, po teatrin e akuzojnë si fashistë, ndërkohë që këta qeverisin më keqë se sa fashistës dhe fashistët i dhuruan Tiranës pak të një gjë publike e morën privat. Ironike është kjo, të ndërtoj pushtuesi dhe të aprishi qeveria. Është, nuk e di vetëm në Shqipëri mundodhin këto gjëra, unë kam marrë edhe sot mora shumë teatrosh në përbotë se si ruen me ato vlerat që ishin, se si teatrot e Shakespeare-it, teatri Shakespeare-it në Londër nuk prishet dhe rria ashtu se qështë, nëpse janë kushtet jo më optimalet me kondicionimet të rritje, sepse është historia, trashëgimia kulturore, janë vlerat e një vëndi, është tradita jote, edhe turizmi kur vjen për të parë diçka që është specifike, jo, të janë nuk, vjen për parë godina që i shikon ku do në Dubaj, në gjithdo vënd të bodës, pëse do vitë shikoj kula në Tiranë. Tiranë, në të aspekt, gjithdo ditë ofronë më pak. Ka gjëra tjera që... Pastaj, në qovë se është kjo mania për të ndërtuar, unë nuk e kuptoj, gjithë kjo është këtyre në një lavatrice të pastrimit të parave, sepse se kuptoj do të nga dalin këto para. Banga e Shqipëris thot që kredit janë njësoj në të njëti nivel që kanë qenë dhe vitet e tjera, pra nuk është të ka pasur në i bum kredish që ti i merë parat, nuk është të në këtë vënd ka pasur bum investimesh dhe bum ekonomik që erdhen ca të huaj bashkunuan me ca shqiptare dhe urrit në ekonomik, nga dalin këto para që do të investohen në ndërtim në Shqipëri, në sidomos në Tiranë, sepse Tirana është bërë lavatriqe e ma. Dhe këto janë pikpyti që shdo një rika. Dhe prandaj them që koha e reagimit të shumë e shpejt, sepse janë mbledhur gjërat dhe gjërat kur mblidhen dhe akumulohen kanë pastaj një shpërthim i cili nuk kontrolohet do t'jo nga opozita po nga kushdo, dhe diktaturat më tigra këshu kanë rënë, kur kanë arritur që ta shtrëngojnë aty ku nuk mbanë më dhe ku njerëzit kanë thënë po më, sepse tani ne nuk po jetojmë do të në këtë vënd. Dhe vërtet nuk po jetojt në këtë vënd dhe është bërë shumë e vështirë që ti të mendosh për të ardhme në njerëzve të dashur apo atyre që kanë fëmime të tyre në një vënd të tilë që qeveriset në mënyrë të tilë. Për para se të mere i vendimi për qështjen e hapjes apo jo të negociatave, Partia Demokratike paralajmëroi se nëse negociatat nuk hapen, do të kishte një reagim të fort të kësaj force politike dhe të opozitës në tërsi. Çfarë kuptoj me reagim të fort? Keni informacione më shumë se kaq për të ndarë me publikun? Opozita është një aksion që sapo e ka nisur. Ju patë bojkotin e salës parlamentit ditën e hënë, por ajo që do tjetë e sigur të është opozita, deputetet opozitar, intelektualet, njerëzit, titularët e partisë e tjerët, do të shpërndahen në çdo degë të partisë demokratike, do të organizohen aktivet e degëve të partisë demokratike, do të thiren qytetarët dhe do të bashkërëndohet një aksion qytetar në çdo degë dhe në çdo cept të Shqipërisë, ku qytetarët do tjenë ata që do të kenë peshën kryesore të vendimarjes së partisë. Që tani ka filluar që nga java popo, që nga dita e hënë, kanë filluar takimet e deputetve, kanë filluar në përrethet të ndryshme të Shqipërisë. Nuk ka pushime për Partinë Demokratike? Nuk ka pushime për Shqipëri në fakt, sepse Shqipëria është një gjendje në një ushqyshme të madhë. Si ndakëm do të ata që kanë dëshirë të pushojnë, në klasën për Partinë Demokratike? Unë shpresoj që sa më shumë njerëz të kenë mundësinë financiare që të pushojnë, sepse meritojnë, çdo njeri e meriton disa ditë pushimi dhe relaksin, por stina politike që ne jemi duke jetuar, na e bënd pa mundur që të fokusohemi tek pushimin, ndërkohë që këtu pritet që nëse e lë skenën politike Partia Demokratike, këtu mund të shkatrohet që nesër teatri, mund të filloj që nesër taksa e rrugës Durrës Kukës, mund të filloj që nesër shkatrohet Palati i Kulturës, mund të filloj që nesër shkatrohet biblioteka, e më rallë dhe këtu të fillojnë themelet e kullave në gjithë Tiranën edhe pastaj qeveria të jetë zot i tokës publike. Garante për mos shkatrimin e vëndit, ju thoni, është Partia Demokratike?
opozita gjithmonë në çdo vend është garante e funksionimit demokracisë. Se në qoftë se do të kishte opozit, do të ishte dhe de jure dhe de facto instaluar në diktaturë. Qoftë se nuk do të ishte Partia Demokratike. Më thuaj për cilat raste është stepur, themi kryeministrit, sepse ne kishim sot rastin e kryeprokurores. E zgjodhi pa veting, e zgjodhi me 69 vota. Çështjen e teatrit nuk e di se si do të shkojë kjo punë, por ka deklaruar se do të shëmbet, i bindur se do të shëmbet. Pra, duket sikur atë çfarë ka ndërmend ta bëjë Edi Rama e bën. Edi Rama ka forcën e kartonave. Ka arritur që majorancën e vet ta shtojë akoma më shumë, duke bler edhe kartona, se ata nuk i trajton si deputet dhe si individ, i trajton si kartona, dhe sa të vlen kartoni, si që ndrohen, se me që jemi në kampionat, si që shitet kartoni një lojtare, nga njëra skuadrë në skuadrën tjetër, me para a i blen kartonin e deputetve atje dhe u ushtua majoranca atje dhe ka forcën e kartonin, forcën e ligjit, bën ligjin a i e shumë teatrin me ligj, teatrin kombëtar. Dhe këtë lloj arrogance kjo ja sjell. E vetmja gjë që ne na shpëton, kishte një mekanizëm ligjor në fakt, të cilin vetë shkatroi, siç ishte gjykata kushtetuese, sepse gjykata kushtetuese nuk do të kishim debat sot, mjafton që ligji të çojë ky ligj pa çavurje që është bërë, mjafton të çojë në gjykatën kushtetuese dhe gjykata kushtetuese do ta rrëzonte, siç ka rrëzuar edhe 13 raste të tjera gjatë kohës që qeveriste në vitet e kaluara, në 4 vitet e Edi Rama, por e shkatroi me këtë qëllim e shkatroi. Dhe përveç mekanizmit ligjor dhe betejës parlamentare, ai sa mund të bësh me ato kartona që ke, është mekanizmi tjetër që janë protestat qytetare, që është angazhimi qytetar, që është janë dyert e ndërkombëtarëve, pra sensibilizimi ndërkombëtarëve. Luzim Basha sot komente që ne flasim është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka disa ditë që është aty dhe është duke diskutuar se si e ardhmja e Shqipërisë të kthehet në një ardhmë demokratike. Kemi informacion për nivelin e diskutimeve të Zotit Basha në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe e ndar në dy pjesë pyetja. Çfarë pritshmëritë tuaja për ndryshimin e politikave në Shqipëri me ardhjen e ambasadorëve të rinj, qoftë Bashkimit Evropian, qoftë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Po e filloj nga Zoti Basha. Zoti Basha ka një vizitë disa ditore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është i ftuar apo? Po, është i ftuar, ka takime me Departamentin e Shtetit, cilat ai do të zbardhë vetë besoj ditën e premte, sepse asnjëri nga ne nuk mund të thotë se çfarë u diskutua atje, nuk e di, edhe Zoti Basha do të thotë ai sa i lejohet diplomatikisht që të thotë, por vërtet janë takime shumë të rëndësishme, janë institute po ashtu shumë të rëndësishme që Zoti Basha është si folë si kryesor dhe mbajtë si kryesor i referimeve aty, dhe në qendër të vëmendjes do të jetë Shqipëria dhe demokracia në Shqipëri, lufta ndaj krimit dhe drogës dhe siguria ndërkombëtare, se SBA-ja investon tek siguria ndërkombëtare, tek lufta kundër terrorizmit, edhe të ketë atë stabilitetin në rajon që mos krijojnë vatra të reja konflikti. Ndërsa për sa i përket ndërimit të ambasadorëve, besoj se një herë e re do të nisi ndërkombëtarisht në Shqipëri, sepse besoj se do të kemi ambasador, unë i kam parë për nga formimi janë të shkëlqyer, do të kemi ambasador të cilët do të shikojnë problemet, pra nuk do bëjnë sikur nuk e shikojnë drogën, nuk do bëjnë sikur nuk e shikojnë ministrin e brendshëm. Këto vite? Unë nuk e di, por nuk kam dëgjuar një deklaratë për drogën të ambasadorëve aktual. Nuk e kam dëgjuar, ndoshta ata e kanë bërë dhe nuk na e kanë dhënë mediat, por unë nuk e kam dëgjuar. Dhe ku nuk e dëgjoj një deklaratë kaq të rëndësishme nga ambasadorët, që ky është problemi që e kanë ngritur raporti Bashkimit Evropian dhe se thotë ambasadorja e Bashkimit Evropian. Ky është problemi që e kanë ngritur Departamenti Amerikan i Shtetit dhe se thotë ambasadorja amerikane. Tani unë këtu shikoj që ka një problem. Nuk e di nga vjen dhe si ndodh, sepse s'dua të parajgjikoj asgjë, sidomos kur flitet për diplomatët që janë dhe pedagogët që japin diplomacinë dhe i di limitet, ndoshta ata nuk i dinin, po unë i di limitet me ta, dhe besoj që zonja Kavalec me gjithë backgroundin që kishte dhe formimin që kishte për Europën edhe eksperiencën e saj, po, dhe do t'jetë shumë mirë sepse do orientohet fortësisht që Shqipërinë ta kthejë drejt rrymës së Europës dhe drejt rrymës së Shteteve të Bashkuara, sepse ndonjëherë neve me ramër shkasim drejt rrymave të tjera të panjohura që lidhen me oligarkë. Dhe ambasadori i ri që përflitet i Bashkimit Evropian
ka, me sa di unë, në djenin time, është një person që ka luftuar mafian në Itali. Dhe nuk do tjetë rastësi kjo, se sot flasim për mafian në Shqipëri dhe besoj që do tjetë njeriu i duhur që të dy bashkë, nuk e di se sa do arrinë që të jenë dyshe, se ndoshta kanë individualitet e tyre, të japin një frymë të re përfaqësimin ndërkombëtar në Shqipëri dhe kjo do na bëj mirë gjithëve, do i bëj mirë Shqipërisë, nuk është se do i bëj diçka opozitës, por do t'i bëj mirë Shqipërisë që të ballafaqohet me problemet e veta. Dhe fundit më shumë është të pyetje e një kolegu i cili më përcolli. Ina Zhupa, çfarë ka me Erion Velin? Jo linja partijake, jo linja e Partisë Demokratike. Vetë Ina Zhupa me Erion Velin, me kryetarin e Bashkisë Tiranës, çfarë ka? Unë nuk kam asgjë, unë jam banore e Tiranës. Këtë kam me Erion Velin. Unë jam banore e Tiranës e jetoj realitetin. Për gjithë shikuesit, Ina shpesh herë hedh në profilin e saj në Facebook, qoftë foto, denoncime të problematikës përditshme, qoftë video, por tek gjitha ruan autenticitetin sepse shkruan në fund që këtë video e ka postuar Ina Zhupa. Pra, dhe mos të ta marrin në kuptimin të ta. Jo, unë them ta marrin, ta shpërndajnë sa më shumë, por kur bëj videot, në fakt edhe një grup pune, kur bëjmë videot, lodhemi shumë në kuptimin që të gjej momentet ku ka folur e ka thënë një gjë, sepse videot godasin më shumë, thënë ti ke thënë këtë dhe në fakt ke bërë këtë. Ky është mashtrim sepse ti se ke bërë dhe duke qenë se ne lodhemi në arkiva, e vëmë dhe atë për të kuptuar që është bërë një punë që vjen nga zëdhënësia e Partisë Demokratike, se unë jam zëdhënësia e një partie dhe besoj që vlen. Por me Erion Velia nuk kam asgjë personale, as nuk e njoh personalisht, e kam parë 2-3 herë në aktivitete në universitet, por nuk është se kam njohje me të. Por unë jam banore e Tiranës, se unë e jetoj realitetin e Tiranës. Po të isha banore e Durrësit, do të kisha bërë video për Vangjush Dakun. Po të isha banore e Elbasanit, do kisha bërë më shumë video për Sejdinin. Por nuk e di aq mirë ato realitete, sa di realitetin tim, si më vjen ujin në shtëpi, se sa paguaj për drita, si e kam rrugën, si mu prish pema, si mu betonizua liqeni, pra i di sepse i jetoj dhe prandaj bëj opozitën e Erion Veliajt. Ina, faleminderit. Faleminderit. Isha me Ina Zhupën, zëdhënëse Partisë Demokratike, do të vijoj më tej me tjera zhvillime. Kryetarja e LSI-s, Monika Kryemadhi, mohoi deklaratën e kreut grupit parlamentar të Partisë Socialiste të Ulan Balla, i cili tha se po zhvillohen negociata me LSI-n për ligjin e magistraturës që kërkon 84 vota në parlament. Në një postim në rrjetet sociale, Kryemadhi shkruan se asnjë marrëveshje apo bisedim nuk ka dhe nuk do të ketë për t'ia zgjatur agoninë kësaj qeverie që e zhytur në krim, trafiqet paligjshme dhe korrupsion, po përpiqet që në gramat e fundit të mundet të shpëtojë me manipulime të tilla.